Biblioteka Publike Thjemi Mitko ka shpallur këtë vit si vitin e Mihal Gramenos në nderim të figurës së shuar të rilindjes kombëtare, shkrimtarit, publicistit dhe adletarit të njohur shqiptar. Në kuadër të këtij viti përkujtimor, do të organizohen një sër aktivitetesh kulturore dhe edukative, që synojnë të sjellin më pranë publikut jetën, veprën dhe kontributin e Mihal Gramenos në historinë dhe letërsinë shqiptare. Biblioteka Publike Thjemi Mitko ruan me krenari në fondin e artë të saj, në fondin albanologjik, në periodikun e parashlirimit, gazetat e tij më të rëndësishme dhe veprat e tij, novela dhe drama, të cilat janë shkruar rreth viteve 1904 deri në 1906, gazetën Lidhja Orthodokse, në të cilën Mihal Grameno lëvroi fejtonin dhe ishte një gazetë shumë e rëndësishme për qytetin e Korçës, por edhe për Shqipërinë, e cila e pati jetën e shkurtër rreth një viti. Më pas shoi Mihal Grameno të botoi gazetën Koha në vitin 1911 deri në vitin 1912 dhe më pas i rikthehet në vitet 1915 ku këtë gazetë do ta botojë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës nga viti 1915 deri në vitin 1919 në Worcester të New Yorkut në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Gazeta Koha rikthehet sërish në Korçë nga viti 20 deri në vitin 1926. Mihal Grameno përfundon edhe aktivitetin e tij si shkrimtar dhe publicist, duke kaluar më pas në një jetë të vështirë në kushte të rënda psikologjike dhe ekonomike, ku në 5 shkurt të vitit 1931 ai ndëron jetë. Biblioteka Publike e qytetit ka në fondin e saj një sër materialesh dhe dokumentesh arkivore, të cilat mund të shfletohen nga të interesuarit për të njohur më tepër rreth veprimtarisë së Mihal Gramenos, i cili dha një kontribut të vyer në përhapjen e gjuhës shqipe, në shtypin patriotik dhe në ndërgjegjësimin kombëtar të shqiptarëve.